Pra lidhur me atë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam filloi të tregtoj me pasurinë e Hatixhes, kjo ishte vazhdimësia e asaj që më herët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendëm, javën e kaluar çka bëri? I ruante delet. Pra njeri, edhe për këtë folëm ne se çfarë urtia dhe çfarë domethënie ka që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të angazhohet me një punë të tillë. E përmendëm. Shumë pak përmendëm, po në përgjithësi domethënë përmendëm diçka. Edhesh, pra kjo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të tregtoi me pasurinë e saj, kjo është vazhdimësia e asaj për të treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dashur që të jetojë në kurrizë të dikujt tjetër. Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeri i gjallë, njeri aktiv, njeri punëtor, i palodhshëm, që çdo kush duhet marrë shembull nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.